Dashur miq, ky është emisioni Këndi i Diskutimit, po takohemi së bashku për trajtuar një temë tjetër. Sot me Hoxhën Besnik Llumnica do të flasim për Isran dhe Miraxhin, një ngjarje mjaft e rëndësishme për Muhamedin alayhiselam dhe për të gjithë muslimanët. Do të kuptojmë se çfarë na mëson kjo ngjarje. Mirë se vjen Hoxhën, si t'ju kemi në emision. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjeta po jam. Dhe është Israja dhe Miraxhi prej mrekullive më interesante që ndodhen Muhamedit alayhiselam? Bismillah rrahman rrahim, pa dëshim se Israja dhe Miraxhi është një ndër mrekullit më interesante dhe më të mëdha, pa dëshim. Por edhe që pati një rol të madh në jetën e profetit alayhi sallam, kishte edhe mrekullit tjera, pa dëshim, por kjo është ndër llogaritë si një krye mrekullit, ndoshta pas Koranit, për disa arsye, për mënyrën se si ndodhi atë çfarë pa takimet që i patë, bisedën me profet, me Gjibrilin, atë që farë mori, mesajët që i mori nga kjo natë, mënyra e vaktimit, koha, erdi me një kohë të veçantë për profetën selam që po kalonte. Pastaj edhe fakti i të besuarit nga ana e besimtarve për këtë ngjarje, sepse ishte e jashtë zakonshme. Gjithë se pra, mrekullia ishte e madhe dhe mbetet si pjesë rëndësishme. A kishte përmend edhe vetë Muhamedi alayhiselam kur është pyetur për ngjarje për kohërat më të veçanta? A i ka përmend Isran dhe Miraxhin? Gjithsesi, se profeti selam e kishte domthonë mbështetjen më të madhe ndoshta për çat kohë mori pikërisht nga kjo temë veçantë. Sepse vija profeti selam kaloi 10 vite në Mekë, vite sfiduese ishin padyshim. Për thirrjen për profetin e selam, për zhvillimet që ndodheshin, andaj i vjen kjo mbështetje dhe kjo mrekulli në një kohë mjaft të veçantë dhe delikate, po dhe sfiduese. Si ishte gjendja Muhamedit alayhiselam ato ditë apo themi atë kohë para se të ndodhte kjo ngjarje? Subhanallah, domthonë këtu është edhe rëndësia e kësaj ngjarje. Sepse profeti selam prej ditës së parë pat sfida dhe të lashe në Mekë gjatë thirrjes. Mirë, po ky viti non sikur shtohen gjatë në këtë vit shtohen disa sfida të reja, disa të lashe të reja, i vdiq axha e profetit alayhi sallam, që ishte një ndër shtyllat të mëdha të tij, nga se mbronte, ndihmonte përkundër që nuk e besoi. I vdiq edhe bashkëshortja Hatixha, që ishte personi i parë që kishte besuar dhe ishte mbështetëse më i madh i profetit alayhi sallam. Është ky ndryshe edhe viti i pikëllimit. Viti i pikëllimit është ky për Muhamedit alayhi sallam. Pikërisht është në vjen këtë kohë soja. Dhe pas tyre ngjarja që ndodhen në familje, vdekja e Haxhës, vdekja e bashkëshortes së Hatixhës, të vazhdueshme. E mori edhe një iniciativë ose një lëvizje të re, u thoi për në Taif. Me qëllim që ndoshta atje do të gjej popullin për krahjen që po i mungonte në Mekë dhe ndoshta ata do të besonin. U thonë edhe në Taif, edhe atje zhgënjehet, pra edhe ata jo që nuk e besuan, madje e përzonën, e rrahen, e gjakosen, dhe pikërisht për profetin selam ushtua një gjendje e rënduar tek ai, por jo gjendje zhgënjimi. Jo gjendje zhgënjimi, mirë po pas kësaj që ndodhi në Mekë, pas vdekjes së tyre anëtarëve të rëndësishëm që kishte në familje, për krahas fuqishëm, një pjesë muslimanëve kishin shkuar në Habeshe, kishte plot muslimanë që përsekutoheshin në Mekë dhe s'mund të t'ju ndihmonte. Mendoj që në Taif do ta gjejnë një mbështetje, mirë po i ndodhi kundërta. Dhe kthehet i mërzitur, i pikëlluar, sa thua vallë do të ke dikush që do të beson. A thua vallë ku do ta gjej kush do tjetë aj popull. Dhe e shprehu në fakt bindje në Taif, se dikush ka për të besuar. Gjithsesi, po, pikërisht, nga se kur erdhi, asë njëherë nuk e humbi shpresën, absolutisht. Kur erdhi Gjibrili me laqen e kodrave, i tha se nëse dom për i rafshoj të dy kodra dhe atë popullë që ty të përzunit, do ta futim në ngërmadha, kështu nëse mund të qojmë, tha jo, ndoshta për i tyre do të dalë dikur që do të besej Allahun subhanahu wa ta'ala. Pra nuk kishte humbër asë një herë shpresen, mirë po pa dëshim se ishte mërzitur shumë. Ishte mërzitur dhe pikresh në këtë vetë, madje bujarë, madhështia e kësoj në gjori është se
është ndodhi që ndodhen prej të selam në Mekë dhe vjen në fund të këtyre ndodhime dhe në fillim të një etapë të re që është është koha hijretit dhe ngjarjeve që të ndodhin në Medinë. Pra, përmes kësaj ngjarje, Isra's dhe Miraxhit, profeti selam po përgatitej prej Zotit për një ballafaqim të ri me pabesimtarët. Dhe sikur Zoti po do më thon, o robi im, o profet, e ashtë që çfarë force ke mbrapa. Sepse tani në Medinë do ndryshojnë gjëra dhe mo nuk do të jetë vetëm thirrje me fjalë mirë, po ato filloi edhe organizimi i shtetit, filloi edhe ballafaqimi edhe ushtarake. Israel dhe Miraxhi na tregojnë njëkohësisht argument shtesë për fuqinë e Zotit, se çka do na i bëhet. Madje kjo është edhe mrekullia, kjo është mesazhi më i madh që e mori profeti alayhi salatu wassalam. Përveç mesazheve të tjera të shumta, ky është mesazhi më i madh që e pa madhështinë, forcën dhe mbështetjen e Allahut, dhe mbështetjen e tij. Dhe ja mundsoi me pa atë që nuk e kishte pa asnjë profet më herët. Dhe u thënë në këtë u them vërtet të mrekulli që i ndodhi, por ishte një para përgatitje e profetit selam për fazën e re që do të ndodhte, a ishte pas hijretit dhe një farë lloj imuniteti i ri ndaj profetit selam për të ballafaquar me ngjarjet e reja siç janë betejat e shumta që profeti selam i zhvilloi. Ka për të thënë në këtë temë, do të ndalemi te çështja e atyre detajeve kryesore kur flitet për Isra'n dhe Miraxhin, cilat janë? Detajet kryesore qysh i ka përshkruar edhe profeti alayhi salatu wasalam në hadithe të vërteta, fillimisht Allahu azza xal në surën Isra thot subhanalladhi asra bi abdihi, madhështia të kanë ati që e udhëtoj, e levizi, e ngriti e robin e ti min el mesjidil haram, prej qabës në mesjidil aqsa në Kudës, që t'ja shfaq ati argumentet, ajetet, fuqin Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra, kjo me këtë ajet Allahu azza xal përshkruan shumë shkurtimisht këtë udhëtim të profetit alayhi salatu wasalam për treguar se Allahu është ai që e mësoi robët i ta bëj këtë udhëtim të veçantë brenda një nate. Madje brenda një pjesë të natës, lejlën, dietarët thonë se ka përshtatje një pjesë të brenda një pjesë të natës, jo tër natës. Ndërsa në hadithet e shumta profetit sa në hadithet e vërteta e ka përshkru edhe mënyrën e udhëtimit edhe gjërat që i ka po, që të gjitha ato janë detale interesante dhe mrekulli. Dhe të gjitha ndoshta është mirë që her pas here besimtarit të ndalet dhe ti di. Për shembull tek mënyra e thotë me erdhi Xhibrili me një kafsh në mes të me vogël se sa gomori, me madhe se sa mushka, në ngjyrë të bardhë dhe u thuan prej Mekës në Mesjidul Aqsa. Pasaj thëtë lidha kafshën ato ku në halkën, ku i kanë lidhë profetet e kafshët e tyre. Pasaj thëtë hyra një hadith dhe i falat dy reqate. Transmetime tjera thëtë hyra në gjami dhe fe i dhe bi Musa ka imun ju sali, e pash Musën duke u falë. Dhe pash anën tjetër isën duke u falë. Këto e në tjera gjatë udhëtimi që ka i po profeti alayhi salatu wasalam. Pastaj thot e pash Ibrahimin alayhi salatu wasalam duke u falë. Pastaj thot u falëm së bashku duke qenë un imam i profetëve, subhanallah. Çka thot ky fakt ku që Muhamedi alayhi salam i priu në namaz pejgamberët më parë? Po gjithsesi fillimisht të rëgëm për... Duke referuar dhe faktit që Muhammed e Islam ishte vula e pejgamberet. Vula profet, po kjo është edhe mesajë. Pro kjo është edhe mesajë se gjithë pejgamberet, fillimisht gjithë pejgamberet kanë falë namazë dhe kanë kushturën si të madhe namazit. Po kjo të rëgëm për rëndësin e namazit. Po ashtu, gjithë pejgamberet u rështuan pas profetit alayhi salatu wasalam për të përqu mesajën se tash shpalja që do të vazhdoj tash e tutje, është shpallja e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Feja tash aty është feja e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Madje në hadithet e shumta edhe Musa thonë nëse sikur do të isha xhamati Muhamedit alayhi salatu wasalam. Pra ky është mesazhi më i madh që marrim nga kjo ngjarje. Të gjithë njerëzit, pra të cilët jetojnë, do të jetojnë deri në kiamet, se të gjithë profetët u falën pas profetit alayhi salatu wasalam si imam për treguese ne
Tani më kjo është imami i njerëzve. Kjo është personi që duhet të ndjekin njerëzit deri në ditën e fundit dhe nuk ka më shpallje tjetër ose nuk ka më fe tjetër legjitime përveç fejës e Muhammedit alayhi salatu wasalam. Dhe këtë ka thonë edhe profeti sallallahu alajhi wasallam në hadithe të tjera që ata që ndëgjojnë për mua qofshin krishterë ose hebrej, ata duhet të më ndjekin mua në kundërtën, do të jenë prej atyre që do ta humbin ahiretin. Këto e thot normalisht edhe Allahu në Kur'an. Gjithsesi, për fen gjithsesi, se feja vetme e pranuar të Allahu është feja, sa më po kjo është ndoshta. Pikrisht në ditën kur pejgamberi selam bajti Hud ben Lamtumir, apo jo? Pikrisht. Ajet kuranor që pikrisht zbret, edhe pastaj është edhe mesor tjetër bujar në vendin ku u bë vizita. Israja ndodhi në lidhje për në mes qabës dhe Kudsit. Pra është kjo po ashtu, ka një vlerë të veçant, një mesaj të veçant për vlerën e këtyre dy vendeve, edhe vlerën e Kudsit për besimtarët, sepse ishte vendi i shpalljeve, vendi i profetve, vendi ku Allahu Azza wa Jalla zbriti shpalljet. Pastaj po ashtu e përshkruan pastaj ishte pyetje vertikal, udhëtimi vertikal. Kjo është ndoshta një pjesë më e rëndësishme. Mjaft bukur ky udhëtar special. Udhëtari special profeti alayhi sallam që ishte i nderuar pronë nat thot filluam së bashku, hadithi është i gjatë, filluam të atë natë së bashku me Gjibrinin alayhi salatu wasalam, dhe po ngriteshim në qiell, dhe në qiellin e parë takuam Ademin alayhi salatu wasalam, i cili tha babën e njerëzimit, tha merhaben bin nebi salih wal ibn salih, mirë se erdhe, o profet i mirë, o djal i mirë, sepse ishte baba i gjithë njerëzimit. Pastaj thot kaluam në qilin e dytë, ato thot ishte Isa a.s. me Zekerin a.s. edhe ta thënë mirë se erdhe, merhaben bin nebi salih wal akha salih, mirë se erdhe, o profet i mirë dhe vla i mirë. Qëfar pritje e mirë kjo? Pa gjithë se si, të gjithë pëjthojnë mirë se vjenë, dhe përshkruajnë se profet i mirë dhe vla i mirë, pasaj thot kaluam në qilin e tretë, aty ishte Jusufi a.s. edhe e thëtë njëjtë atë fjallë, më të njëjtë shprejhe, mërhëbën, mirë se erdo, pejgamber i mirë, vla i mirë, pas të i kalumë, thëtë në qilën e katërt, ishte Idrisi, alejhi salatu vë selam. Njëjtë atë fjallë, mirë se erdo, profeti Zotit, së bashku me Gjibrilin, pas të i thëtë kalumë në qilën, ngretëm në qilën e pestë, ato ishte Haruni, alejhi salatu vë selam. Mërhëbën, djetartë ka dhonë, pas të edhe komente, pse takoj këtë pejgamber në këtë qiell, pse takoj këtë pejgamber, ka mesazhe, ka specifikat e veta, ndërlidhen edhe, kanë edhe mesazhe që dietarët janë mundu me nxjerrë nga kjo ngjarje. Pastaj thotë shkuam në qiellin e gjashtë, ishte Musa alayhi salatu wasalam, merhaban bin nabi salih wal akh salih, Musa erdhe, o pejgamber i mirë, o vllaj i mirë, u ngritëm në qiellin e shtatë, kush ishte? Ebu l-Embija, baba i profetve, subhanallah. Dhe thët pash Ibrahimin alayhi salatu wasalam, takuan Ibrahimin alayhi salatu wasalam, cilë mirë se erdhe, o pejgamber i mirë, o edhe këtë thët o djal i mirë, si kurse Ademi alayhi salatu wasalam, ibn Salih, pas taj thët vazhduam edhe me tutje. Ngritën bi qilin e shtatë, deri sa thët, në atë pozitën se dretullë mund të ha, që ato nuk ishte kalu asë Gjibrili në atë pozitë, në disë për trasmetime se Gjibrili nuk ka vazhdo më tutje me profetin alayhi salatu wasalam. Si do qoftë, në të shkova aqë lartë, ku ndëgjoheshin shëshërimat e lapsave, duke shkrujt kaderet, subhanallah. Ato pas taj ndodhë, Allah Gjeli shpallë, disa gjëra profetit alayhi salatu wasalam pikrisht në këtë natë të veçantë, në këtë udhëtim të veçantë, ndër gjëra që ja shpall, ja kumton dhuratën e madhe që ja dhuron pikrisht në këtë natë mbi qiell, është namazi. Pra, dhuratë e qiellit për tokën, ta quajmë kështu. Dhuratë e qiellit në këtë natë të veçantë, direkt prej Allah subhanahu wa ta'ala. Është obligimi vetëm bujar që Allah zëzër direkt ja ka humtu, profetit e selam pandër mjëcus. Që ta shpadet obligimi tjera për mes Gjibrilit a.s. ose për mes format ndryshme të shpadeve që... Përveç namazit. Përveç namazit.
kjo të rëkën për vlerën që ka namazi. Thot, o, robi, eja këto të ja, këto dhëratë e madhe të ja punë e vetë direkt, subhanallah. Dhe pikrish në këtë natë, Allah azze vë gjellë... Si e të kjo në gjare, si të mos kjo pjesa e namazit? Subhanallah, këtu ka është edhe kjo pjesa e obligimit të 5 kohëve të namazit. Edhe kjo është, po, ka në hadithe, subhanallah, është se fillimisht Allah azze vë gjellë shka në hadithet një obligaj 50 namazit. Brenda 24 orëve. Dhe thot vazhdova, ose ka transmitime se më këthy poshtë, duke zbrit Musa a.s. pyte se qëfar të tha zote, qëfar të blikaj zote, e ti thashtë me blikaj 50 kohë, tha këthëu dhe kërko për i zote tëndë me e zvoglu numrin e namazë, sepse poplit s'ka me mujtë me kry. Musa kështë e përvoj me. Musa, thot, unë e thot, kam përvoj me bëne Israelit. Dhe vazhdova, thot, mes Allahut dhe Musës alaihi salatu wa salam, deri sa erdhen 5 kohë. Pasaj thët, kisha marët e thëmë dhe më të tje që të kërkoj për Allahut, që të më zvëgle dhe më te për se 5. Mirë për Allahut tha, këto jënë 5 dëtyr obligim, por 5 zëjtë jënë në shpërblem. Ndaj 1 me 10. Ndaj, ndoshta kjo është edhe mesajji në i madhë, përveç asoj anës e besimit, e mbështetjes së Profetit e selam, mesajin me i madhë që mori Profetit e selam dhe që ne dhe duaj të marim nga kjo natë është pikrisht rëndësia e faljes e namazit. Rëndësia e namazit. Pra namazit është dhurata qilore për Allahu të gjenë në natën Isras dhe Miraxhit. Ata cilet kanë dëshirë që ta përkujtojnë këtë natë dhe të marrin mësimet e kësaj nate, ata duhet pikrisht të rregullojnë raportet e tyre me namazin. Duhet të reflektoj Israel dhe Miraxhi më shumë tek ne, sidomos edhe për shkak të namazit, pasi që kemi përditshmëri, apo jo? Gjithsesi, thash edhe një herë, mësimin më të madh që do të duhet ta marrim ne si besimtar nga kjo ngjarje e madhe, është pikrisht roli që ka namazin në jetën e besimtarit, ma dje dhe për profetin Alehi Salatu Veselam. Edhe kështu e mori profetin Aleyhi Salatu Veselam, ndëruar, e mori shumë se lezisht qështën e namazit. Deri në fryme në fundit, fjalet e fundit, që ka ishin për Aleyhi Salatu Veselam, në momentit kur po jepë të shpirë, cilat ishtin? Namazit. As-salat, namazit. Ma dje gjatë kohës o ishte i sëmur dhe së po mund të dilte në gjami, por që ndërën të ndhome në Aishës radiallahu anë. Dëshira për dalë, malë për dalë më falë me besimtarë në gjami, po së po mundet e hapenim përë dhe në sahabët, ndoshta me shprejse po deli mami tyre, profeta Alehi Salatu Veselam, atë ditë kur vdishë, i po sahabët të rështuar në safë, në namazin e sabahot, e po gjaminet i të mbushër me gjemat, i bësqesh i ftyra. Sikura përqej mesajin sahabëve se tash edhe mund të vdes, sepse gjemati sahabët poplë i kuptej e mori mesimin. Pra namazin, ma djedhin në rastet më dëvështira kër i kishte, e rihna bi salati ja Bilal, që të sana me namaz, o, Bilal, subhanallah, ma dje kur kishtë në ndonje të lashe, drejtojt namaz, drejt pikrisht bëjnë të namaz, lidhe namaz, kur kishtë në ndonje ngushtiz, ndonje sprov, ndonje skatën të jam boj, aje dinte, kiblen, me njëherë drejtojt dhe lidhe në namaz. Pra, Profetit e selam, e mori këtë mesaj shumë qartë për Allahot Azza wa Jall, edhe shokët e ti po ashtu e vazhduan këtë dhe e kuptuan drejt këtë mesaj, anda e gjejmë edhe omejt në radialane në momentet e vdekjes, kur u therë duke falë namazën e sabat në mihrabin e profetit Alehi S.A.S. Fjallet e fundi që a i tha Omeri, kur erdhen shokët e ti, ngurmulluan sahabët dhe të tjeret, Omeri përderë gja nga plaga dhe përshojnë që nuk ka më nuk ka këthim rapa, a i po e cë për akiret. Tha namazin, nuk ka, tha hisin në këtë feja që me namaz nuk i ka punë të mirë, ose namazin nuk i falë, subhanë, dhe ishte mesajin madhë.
Pra profeti sallallahu alajhi wasallam, por edhe shokët e tij e kuptuan qartë dhe drejt mesazhin Allahut azza wa jall. Është namazi faktori që mban lidhjen e fuqishme mes robit dhe krijuesit. Sesi madje edhe quhet ne nuk e kemi atë mundësinë, atë privilegj që me bë këto them që është bërë profeti sallallahu alajhi wasallam urtime vertikal. Por për të medituar, po gjithsesi thonë dietarët, e kemi mundësinë që përmes namazit i drejtojmë Allahut azza wa jall. Dhe namazi është ai komunikimi më i drejtë për së drejtë që robi e bën me Zotin e tij. Suratul Fatiha Allah shaun hadith, Allah komunikon ose robi komunikon me Zotin e tij. Ai dhe Allahu është në hadith mënyra që Allahu përgjigjet robit kur ai po e këndon suratul Fatiha. Pra ka thënë dietarët mirazhi i besimtarit është namazi. Nëse dënë më ngritë lartë, nëse dënë më ngritë nivelin tonë, nëse dënë më ngritë pozitën tonë të krijuesi për mes namazit. Pale namazit. Këtë që Allah zërë jam mundë se provetit ti, këtë ne nuk të ta kemë këtë privilegj, por e kena adhuratën që e mori atje në piken më të lartë, ne kemi trashegojmë dhe kemi mundësi që për mes namazit, subhanallah, të ngritemi, ngritemi në këtë nivel dhe të jemi sa më, që shka ardhe në hadith? Njeriu mes afërmi me krijuesin e tij është kur ai është në sejdë. Pa pika më kulmonte e adhurimit që është namazi është në sejdë gjatë namazit, po nësimi më madhështor. Ndaj krijuesit. Dhe sigurisht pastaj ka momente tjera kjo ngjarje dhe nuk mbaron me kaq. Për çka edhe do të flasim pas pak të dashurmiq, vazhdoni të qëndroni edhe më tej me ne. Da shumë që jemi rikëthyër për të vazhduar tutje me emisionin këndi diskutimit, për flasim me Hoxhën Besnik Lumnica për Isran dhe Miraj, dhe në fakt tani pas ati përshkrimi, pas udhtimi dhe asaj dhurate që mori Muhammed Ali Selam që është namazi nga krijuesi, është radha e këthimit pastaj edhe momenti kur pejgamberi Ali Selam duhej të rëfente për këto udhtim. Si rodhe pastaj ngjarja? Pa dëshim se ne e përshkruam në mënyrë shumë të shkurtër këtë udhtim, sepse në hadithet shumë të profetit sallallahu alajhi wasallam tregon edhe gjëra interesante që po gjatë kësaj natë. Mirë, po kjo minutazh emisionit nuk po na xhehenemin apo forma të xhehenimit në xhehenemin, po disa kategori të njerëzve që po dënoheshin për veprat e caktuara që ndoshta do të është mirë besimtari me reflektu kur i kujton ato. Po gjëra interesante, po hadithe të ndryshme, përshkrime të ndryshme, mirë, po ndoshta ato pikat më kryesore ne munduam të sekim. Pastaj profeti selam sigurisht se kthehet në Mekë. Kthehet në Mekë dhe tash ishte një moment interesant. Ballafaqimi me kthehet në shtratin e tij dhe del në Çabe. Del në Çabe Besjidul Haram. Dhe atu e takon Ebu Gjehli. Ebu Gjehli amiku i tij, thot, a ka diçka të re? A ke prunaj? A kemi diçka? Thot, po. Subhanallah. Çka po na tregon tash diçka? Tash më pejgamberi sa mi relaksuar. Ai mënyrë cinike bën pyetje. Thot, po, thot, isha në Mesjidul Aqsa, në brëm vizitua Mesjidul Aqsan, dhe filloj të reagoj që ditë shumë, dhe të ishte në Mesjidul Aqsa, thot, po, dhe të aji gatë shumë, mi thonë që të fjallë popullit, për bal njerëzë, dhe gjithë se si, po edhe përvejt e thelon, dëshiron të që të mlidhë të mosën, mjë të regu për të mrekulli që ndodhi, mirë për këtë detyria i akryti e Bugjehli. A i dashti me qitë me një pozit jo të mirë, pra me tërgu se kjo personë që ju jeni duke i besu deri tash, nëse deri tash u a kamush me, dhe një keni besu për disa gjëra, tash me nuk ka që ishme i besu, sepse po pretendon diçka që është e pa mundur. Me logik njerëzore. Andaj a i me dëshirë për i thëret ja mashër Kurejsh, o Kurejsh, të bunë kërë ishet, thëtë ndëgjana, thëtë shka pa thëtë kësa hëbëkum, shoku juaj, thëtë pa thëtë se kam vizitu
Qabën, Mesjidul Aqsan, Kutsin, dhe uhabetin të gjithë, subhanallah, edhe besimtarët uhabetin. Ishte kjo një sprovë edhe për besimtarët? Gjithsesi, ishte një sprovë, pa dyshim, ishte një sprovë, dhe tash filluan me pytë edhe për disa qka kishte pas, tash donin me vërtetua, vërtet ka qenë, thëtë Allah subhanahu wa ta'ala, thëtë ma shfaqi Bejtul Maqdis, ma shfaqi Kutsin, dhe edhe po atregëj qysh duket, shka ko këtë, shka ko, Allah po ma shfaqi. Nuk ishte qenë më herë. Këtë ashtë eshte një mërkullit ashtë tjetër, mërkullit tjetër, dhe edhe disa prej besimtarve u hutuan nga kjo, dhe po thoni disa, sepse disa për besimtare, kështë atë dhe këta që pak ishin të hutuar po shkojnë të Ebu Bekri, hajde shi qëse qëfar po thot për vete e sëram. Ebu Bekri ishte i qartë aty. Ebu Bekri jo vetëm ato, mirë po edhe në këtë rast, ma di disa djetarë ka thonë pikrisht për i këtu e ka marrë edhe epitetin e Siddiq. Ajë që i vërteti dhe ja ka vërtetu të gjitha ato që i ka thonë Profetit Selam pa me dyshje fare. I thanë se Profetit Selam po pretendon se ka qenë, Muhamedi Selam po pretendon se ka qenë mbrëm me një pjesë të natës në Mesjidul Aqsa. Si reagojë? A po thët, a ka thonë, tha po, E vërtet është, kjo ishte Ebu Bekri, radiallahu anhu, i cili për asë një moment, për asë një qast, nuk po atë asë një me dyshje në gjdo gjëshfar profeti alehi salatu vë salam, e kumëtëj, dhe të regoj për Allah subhanahu wa ta'ala. Andaj, jo rasisht për zhodi për e salam që tjetë vërtetaj shoku i ngushtë që një kënda asë njëherë profetit Alehi Salatu Vesalam. Le dalmi këtu pak të qështja Ebu Bekri dhe mësimi që mund të marim nga kjo, a duhet tjetë kjo qasja jonë ndaj fjalve, ndaj të gjitha fjalve të Muhamedit Alehi Salam, ndaj gjdo hadithit që dëgjojmë, pra ta besojmë dhe kuptojmë drejtë. Pikrisht. Kjo është mesazhi, mësimi, porosia më e madhe që marrin besimtarët nga kjo mënyrë që qysh është qasë Ebu Bekri në këtë rast dhe çdo rast. Pra që besimtarët ta besojnë pa më dyshje, pa huti, çdo gjë që Allahu ka njoftuar në Kur'an. Dhe profeti sallallahu alajhi wasallam në hadithet e vërteta. Realisht këtu bëhet edhe diferenca mesë, këtu bën diferencën besimi. Pikrisht në besim në gjëra që ndoshta janë të pakapshme për ne, ose janë të gjërat e botës e mshefur. Pikrisht besimin në botën e msheft, gjërat që ndoshta janë të pamundura, ose ne nuk kemi arritë, s'mund të arrim edhe të shohim, pikrisht kje bënë dhe diferencimin e besimtarit të mirë. Andaj edhe jura është se është bujar në shumë ajetën në Kur'anën, Allah o Zezil ka thonë, ata që besojnë dhe punojnë vepra të mira. Pra në shumë ajetë e ka lidhë veprën e mirë me besim. Është fjallë me besim në botën e mshetën. Që ka me besu? Me besu Allahun, pejgamberët e ti, librat e ti, botën e fundit, ka derin. Këto e në gjëra ndoshta, shumica për tyre kanë bëjnë me gjenetin, gjenamin. Pra i ka lidhë veprat e mira me besimin. Ashtë me i fuqishën besimi. Besimtari kalkulon me ahiretin. Kërajit me ahiretin, mirë, po ashtë me i fuqishën besimi, ashtë me shumë reflektën në vepra. Ashtë me i dëbët besimi, ashtë me pak ka vepra. Andaj e gjemi Ebu Bekrin. Gjemi Ebu Bekrin gjdoher i pari. Gjdoher, ma din një rast, Profetit e selam në gjami, pjo të rëgën shokve ti, se ditën e gjukimit, njerëzit do të thiren në besimtarët, se pas vepra që i kanë bërë, agjerus do të thiren nga dera e rejan, në mazdit nga dera namazit, ata që kanë bërë gjihad nga dera gjihadit, ata që i kanë qenë kujdesh me prind të tyre nga dera veçant, ata që kanë dhonë shumë sadak, dhe për me sadakës e kanë fitu epitetin që me qenë emri tyre në hynë, nërin hymën e sadakës, pra për të regonë se një farforme për i stimulon që me përnu se cili ku të ka mundësi nga se këtë do tjetë, këtë do të hymë në gjenet. Ebu Bekri shka tha, ta ja Rasulallah. Kuja? Kam një pytja Rasulallah. Gjami publikisht. Ta ja Rasulallah, a ka mundësi dikush
që të thirët prej të gjitha hyrjeve të dyrve. Pra ka mundësi dikush në secilin derë e ka fituar dhe e gjen emrin e tij. A ka mundësi? Tha po dhe shpesoj tha ti me qenë prej tyre. Subhanallah, kjo ishte pra, kjo ishte Ebu Bekri radiallahu anhu. Në luftën e të bukut për me pasë besimi që e kishte Ebu Bekri për ditës së parë dhe besimi që e kishte edhe tash në vazhdimësi, ai reflektante bujar, reflektante në betejën e të bukut. Kur profeti alayhi salatu wasalam shpalli apel për me përgatitur ushtrinë. Kërkoi ndihmë materiale prej Medinasve që me përgatit ushtrin për një betejë ndër betejat më të vështira që po përgatiteshin muslimanët me zhvillu. Edhe për nga kushtet, edhe për nga largësia të buku mbi 800 km larg Medinës, fukarallak, kushte ekstrem të dobëta, pastaj armiku ishin ndramakët, për ishte një perandëri. Edhe për e të sërëm duhet bëndë të një përgatitje të jashtëzakonisht të madhe. Dhe kërkoj për shokëve ti sahabëve që kur sot ka mundësi me ndihmu në ato momente, po vjenë e Umejri radiallahu anhu, cili kishte sill një pasuri, ose kishte sill shumë një kontribut të madhë dhe i buzqeshur dhe kogja në qef dhe i adërzoj profetit alayhi salatu wasalam i tha qka le për familjen të ndë Umer, tha e lash gjysën edhe qikash, pra gjysmën e pasurisë. Pas ti po vjen Ebu Bekri radiallahu anhu. I tha, qka i le familjes, ja Ebu Bekri, tha, ja lash Allah dhe dërguar në ti, pra sola këtë pasurin. Ta, nuk ja te kalon të do të kush? Absolutisht, pra këj moni, këj besimi që e kishte i paluhat që më gjithoherë, reflektante në vetë. Dhe përgjigja që ja bënte me njëherë Muhammedit a.s. Pra përgjigj me njëherë pozitivisht? Gjithoherë. A i vetëm donë të medit, a ka thonë profeti alayhi salatu wasalam? Dikur do të thoshtë e hoqë, po a ishte Ebu Bekri? A mund t'jemi në kështu? Mund t'jemi dhe duhet t'jemi, gjithsesi. Duhet t'jemi, kemi shembuj edhe sot prej besimtarët shembuj të mirë po flasë, që vërtet të regojnë se besimtarët mund të arrinë nivellet të lartat të besimit dhe veprave të tyre. Edhe sot kemi njerëz që japin, njerëz që agjerojnë, njerëz që falen, njerëz që lexojnë, e hodhën madje edhe në mesin e besimtarëve tonë, ndoshta nuk mund të arrijmë sa sahabët e sa Abu Bekri padyshim, ata janë tjetër nivel, por megjithatë gara është e hapur, gara është për të gjithë, mundësia është për të gjithë që të punojmë dhe të ngritemi. Dhe të ngritemi, pra sikur se thatë, ky mesazh është jashtëzakonisht e rëndësishëm në kohën e sotit, dashur vëllezër, kur po shfaqen tentativa për të hedhë dyshime në ajete, në dispozita fetare të ndryshme, kjo është për atë kohë, kjo nuk është për kohën e sotit, kush ka ardhur prej asaj bote, kush është ringjallë me na tregu neve se pas ka kështu në varr, kush ka thonë këtë, e ka thonë profeti alayhi salatu wasalam, sa që njëri prej djetarëve thotë si kur më shumë thotë ju besoj, thotë syve, thotë fjalët profetit sa më sa syve të mi. Pra më shumë jemi bindër dhe besoj kur ndëgjoj diçka që ka thonë profeti selam, se sa vetëm pa po diçka ndoshta nuk jam shumë i sigurt. Ndërsa kur thotë profeti selam gjithsesi se jemi të sigurt andaj, vërtet është një mesazh shumë i madh që do duhet ne ta marrim në kohën e sodit kur është janë duke zhvilluar ndoshta më thoni ashtu një farë dhe lufte propagandistike kundër islamit e muslimanve. Dhe më herët vetëm se e thatë që edhe kjo ngjarje tregon edhe pozitën e lartë të Muhamedit a.s. që ka tek Zoti. Dhe doja hoqë për fund fare si një loj për mbledhje të krejtë kësaj që tha dherë më tani me gjithës se cila kishte mesaj në vete. Cilat janë ato pikat, ato mesajet kyqe që besimtari nuk duhet ti haroj asë njëherë që burojnë nga Israja dhe Miragji? Pa dyshim, dështa përnisën prej asoj, prej mesajit që është edhe si qëllimi i kësaj mrekullie ose i këti udhëtimi, aja është ndihma dhe besimtarit të mos zhgënjehet për asë një moment. Në rast se dikuna, vla, motër, besimtar, i mbyllën dyrët e dynjas, mos harra se dyrët
e cilët janë të hapura. Ky është mesazhi më i madh çka e mori profeti alayhi sallatu selam për të duhet ta marrim edhe ne në kohën e sotit. I vdes haxha, i vdes bashortja, mekasit për të torturojnë, shokët tis për mundet me ndihmu, varferi, në tajef janë bëllën dyrët, e përzënën në këtë kohë, ndoshta kur ju ngushtu dënjoja, u hapën dyrët e qilet. Kjo është mesajë, mësimi më i madhë, dhe më rëndësishëm që e marim nga Isroja dhe Miraxhi. Mos haroj mas njëherë mbështetjen e Zotit. Se mbështetja e Zotit është shumë e rëndësishme dhe asnjëherë dyrët e cilit nuk mbyllen. Nëse ti ka mbyllë dikush dyrët e dynjas, nëse dikush që ke shpresu shumë ndoshta dhe je zhgënjy, mos u zhgënje tek Allahu subhanahu wa taala. Madje bujar një mësim tjetër që ndërlidhet me këtë të parën, ka thonë disa prej dietarëve. Besimtari pavarësisht të sebebeve që i merë, punën që i merë, që punën që e bën, nuk duhet të harë lidhen vertikale. Nuk duhet në bështetet vetëm në përpjeket e ti. Kjo është mesazhit tjetër që Profeti Sallallahu Alejhi Vesellem mori në natën e Isra's dhe Miraxhit. Kjo është fakt, ne nuk mund bëjmë asgjë pa pandimën e Zotit. As nuk duhet të ndojmë. Madje, subhanallahu, tash po lexoj frikë njëri prej dietarëve, thoshte se të gjitha shkaqet tjera janë më të vogla se sa doja. Subhanallah. Ne doon edhe garit lutin. Diçka që bëhet lehtë. Diçka të lehtë, edhe kur ti krym krejt shkaqet tjera, sebepet tjera, ta bëjmë edhe një do. Dhe sikur krejt i mydi ynë është në përpjekje. Shpresa është në këto tjera, përpjekjen tonë. Ndërsa thoshte është e kundërta. Mbështetja kryesore do të më qenë pikërisht tek lutja, tek doja, andaj o besimtar, lutni Allahun azza wa xal. Lutën edhe tash në këtë kohë kur besimtarët po sfidohen, qoftë në vende të ndryshme, qoftë atje po sfidohen, pikërisht besimtarët në Mesjidin al-Aqsa, tash në Palestinë do kohë sfidu. Andaj është lutja, është rikthimi te Allahu Azza wa Xal që Zoti të shliroj ata besimtarë dhe gjithandaj ka janë muslimanët. Andaj është ky mësimi jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe porosi që do ta jap për besimtarët. Pra mos haro se deri Allahu Azza nuk mbyllet asnjëherë. Edhe nëse dyrët e njerëzve ose në tokë ndoshta të mbyllen dhe mendon që nuk ka zgjidhje, mendon që nuk ka shërim, mendon që nuk ka për ty ardhmëri, mos harro. Trokit e derën Allah subhanahu wa ta'ala. E lidhja, mirajë cila ishte namazi. Mësimi i dytë, pra lidhjen vertikale, besimtari asnjëherë nuk duhet neglizhu, por duhet ta ketë prej prioriteteve më vazhdimisht më serioze gjithsesi që bën në jetën e tij për realizimin e detyrave të tij. Pastaj çështja e besimit, çështja e besimit në botën msheft në xhenetin, xhenamin, ato që i pa profeti alayhi salatu wassalam, sigurisht se janë disa mesazhe të rëndësishme që do duaj besimtari të ketë në hatër, në veçanti që ne nuk i sfiguam, por jenë të cekur në hadithet të vërteta, grupet njerëzët saktuar që i po duke u dënu në gjehenem, ato vepra që i kishin, i kur pyti Profetit e Salam Gjibrilin, kur shenë ta, këta kam punu kështu, po i po duke u dënu me dënimet e ronda. Andaj të besimtar dhe duhet tjeti kujdesëm që të mos jetë për e tyre, të mos ndërtosht, për shambull, komata, është gibeti, është linqimi njerëzve, e kështë më rrë, ndërshta vepra që ne ndërshta, ose një pjesë e besimtar, ndërshta mund t'i kjenë veprat për disme, andaj duhet t'i kjenë kujdes. Sigurisht se mesazhi në çështën për rëndësinë e namazit vetëm u cek gjatë ligjëratës, pra është një mesazh ndër mesazhet kryesore dhe përpërsive kryesore që e merr besimtari nga kjo ngjarje është rëndësia e faljes së namazit. Rëndësia e faljes së namazit, madje ashtu siç ka zbrit pesë kohë. Pesë, mirë po shpërblimi i tyre do të jetë 10. Dhe tjetë 50. Andaj edhe për ata që nuk e falin, ose për ata që nuk e falin me regull, ose nuk e falin 5, humbja është e madhe, sepse nuk të ta humbin një, për të ti humbin 10, e me tepër për i shpërbim. Ndoshta kjo do të ishte mesazhi më i madh,
që ose porosia më e madhe që ne do ta thonim në fund të këtij emisioni. Namazin. Faleminderit shumë. Namazin. Faleminderit edhe për ju. Faleminderit që kisha emision. Dhe sa sikur që ishte imja. Dashur miq, kjo ishte biseda sot me këtu me Hoxhën Besnik Llumnica sa i përket Isras dhe Miraxhit dhe mësimet që dalin nga kjo ngjarje. Faleminderit shumë që na ndoqët. Mirëmbetje.